Shikues nderuar, mirëmbrëma. Po takohemi kështu sërish në emisionin Kontekst me një tjetër temë për ta trajtuar. Gjatë gjithë kohës njeriu tenton të jetë racional, megjithatë ndonjëherë tradhtojnë emocionet dhe bëhet emocional. Se është njeriu emocional apo racional, kjo do të jetë tema sonte që do ta trajtojmë në Kontekst me studentin ton Agron Terziqi. Mirëserdhët. Mirë së gjej, Vikim. Kënësi që të takojmë sërish. Kënësi është e imja, pa dyshim. Atëherë, njeriu është më shumë emocional apo racional? Cila është natyrshmëria njeriut? Sigurisht se ka debat dhe diskutim të gjërë për një gjë të tillë, mirë po ajo çfarë mbetet kështu më kryesori është se njeriu për nga natyra e tij më shumë është emocional. Ndërsa e ka këtë aspektin arsyes, e ka këtë aspektin racional, pra është ekzistues, mirë po me këtë aspektin racional do të punuar, do të stërvitur, do të fuqizuar, pra i duhet kohë që njeriu ta fuqizoj më tepër këtë aspektin racional. Pra dhe jo rastësisht, si të themi ndoshta dështimin e parë që ka pas njeriu, është pikërisht në këtë aspektin emocional, pra ka rrit iblisi që përmes emocioneve që i ka njeriu, ta mashtrojë njeriu në parë duke i premtuar në një farë forme përjetësinë se nëse ky e bën një mëkat të tillë, atëherë do të qëndrojë në xhenet i përhershëm. Pra, këtu ka humbë ky aspekti racional, është zbe dhe ka triumfu ai aspekti emocional. Pra, natyrshmëria e njeriu është emocional, por emocional, mund të stërvis vetën, mund të atranoj vetën për qenë racional dhe për këtë duhet punë. Sepse, do më thonë, këto emocionet njeriu i ka në trup. Kështu që nefsi, emocionet, gjitha këto e ushqejnë trupin dhe i ka këto si të themi emocionet, ndjenjat, si rezultat i mbjetesës, pra i ka për mbjetesë, i duhen në start. Pra, si në atë momentin si të lind njeriu i ka këto emocionet më të theksuara, më të zhvilluara e pastaj racionaliteti fillon në atë momentin ku filloi të kuptoj e kështu me radhë. Po. Dhe për të qenë racional ai bie se njeriu nuk duhet të jetë fare emocional. Jo, besoj se ky është një keq kuptim. Do thotë të ndalemi këto. Disa këtë aspektin e arsyes, aspektin racional e konsiderojnë si ushqimi i shëndetshëm që nuk ka shije. Po si të hash brokulli, pra dhe për këtë arsye mendojnë se me qenë tipi arsyeshëm racional i bie që ti ndjenjat, emocionet, përjetimet, si ato të kënaqësive, si ato të pikëllimit, diçka, të gjitha ti shtypësh, të gjitha ti ndrydhësh dhe të mos ekzistojnë ato fare. Por jo, kjo nuk qëndron nga se është vërtetu se personat të cilet për shembul kanë psu dëmtim në të ru, të kjo aspekti emocional e kanë vrejt se edhe kur marrin vendime të gabuara racionale. Do më thonë, asarsyja nuk ju punon si gjithdojt, si rezultat se nuk i punojnë si gjithdojt edhe kjo aspekti emocional. Pra kreat një qërregullim. Qërregullimi pra se ndikon edhe të qështja e arsyjës. Për shembul, në qoftë se dëshirojmë të bëjmë diçka të vëmendshme, diçka të arsyeshme, fillimisht ne e fillojmë edhe nga emocionet. Për shembull, në qoftë se njeriu shikon veten në pasqyrë, edhe i sheh se i ka shtunja plus 20 kg, dhe ndihet keq. Dhe nga ky emocion vendos që do të thotë të ketë një dietë caktuar dhe ti largoj këto kilogram të tepërt. Pra vendos të dobësohet. Sepse i vjet tork, vjet keq, shumë. Vjet keq, ka shumë arsye. Domethënë emocionalisht nuk ndihet mirë. Dhe kjo jashton pastaj racionalitetin. Jashton racionalitetin. Edhe e dyta, vendos për shembull, është në gjendje të varfër. Nuk ka mundësi të blej asgjë, nuk ka mundësi ta bëj jetën siç duhet. Edhe ndihet keq. Pra, fëmijët kërkojnë nga ai të mira materiale, nuk ka mundësi tjep, dhe në dietë emocionalisht keq, pse nuk po ka mundësi si prind t'i ofroj fëmijëve të vet ashtu siç kanë shumica e fëmijëve. Ose dikush vendos të bëhet person i mirë, pra ti kthehet domethënë rrugës së Zotit, pra ndihet keq me mëkatet e tij. Vendos të largoj për shembull nga jeta e tij një person toksik, një person negativ, qoftë shok, shoqe ose bashkëshorë, bashkëshorte, dhe ka ndjenin, pra,
ja kanë nxi jetën, ka emocion negativ. Kështu që dëshiron të lirohet nga ky emocion negativ, ashtu siç ta do të duke ndërmarr një veprim racional, duke ndërmarr një veprim të arsyeshëm. Prandaj e bën planin, strategjin, vendos se si të dobësohet, se si të hap një biznes të bëti pasur, se si ti përmirësoj raportet e ti, pra ti ta largoj nga jeta e ti një person që i pengon, dhe në atë moment kër e realizon, prap ndihet mirë. Pra e fillon me emocion, kalon në racionalitet, në arsye, dhe kër e përfundon, ndihet mirë, ndihet i shlirë. Por ai i cili e sheh veten pas 6 muaj ose një viti, se është në formë, tash ka ardhur peshën e dur, ose është përmirësu jeta e ti materiale, ose tash ka raporte të mi, ka kriju raporte të reja dhe të mira, ndjen emocionin. Kështu që këtu kemi një diçka që do të kemi parasysh. Pra, edhe prej pyetjes të parë që e bëre, është se emocionet, ndjenjat, fuqinë e tyre e kanë simbolizuar me metaforë me kalin. Pra kali është i bukur, ka fisnike, që e ka fuqinë e vet. Dhe shpejtësinë, sigurisht. Dhe shpejtësinë dhe i ka të gjitha. Këto, me këto janë simbolizu emocionet. Ndërsa, arsyja, racio, mendja, është simbolizu me kalorësin. Dhe tash, këtu i kemi në start dy ekstreme. Ekstremin e parë, në qofë se ne i lejmë emocionet tona që ato të mbizotrojnë vetën tonë, atëherë ky kali do të shkon majtas, djathtat, mund të bëhet edhe i rrezikshëm, pra me shpejtësinë e ti, i pamenaxhueshëm. Dhe e dyta, nëse jemi shumë strikt dhe duke përdorur arsyen së tepërmi, dhe tash e ndalti kalin dhe nuk lëviz me të, nuk përfiton prej ti. Dhe i shtyp ti ndjenjat të tua, emocionet të tua. Dhe ato pastaj kthehen ty bumerang. Dhe gjithmonë e vërteta e mira është te balanci, te mesataria. Dhe këtu tash njeriu pra duhet që ajta ti menaxhoj epshet e ti, emocionet e ti, majtas ose djathtas, me një racionalitet gjithmonë për të mirën e ti. Pra këtu qëndron tash i tërë thelbi. Dhe pa i mbytë plotësisht ato emocionet. Pa i mbytë, domethënë, se ai cili i mbyt ato, i shtyp ato, i shes se do të ketë efekte anësore. Po dhe ai cili e lejon veten që... Pa kufizuar ndjenjat, emocionet. Gjitha, domethënë, knatësit, ose ti largoj dhimbjes, do vuaj dhe nuk do të ketë jetë dinitose. Po, mirë, nëse të qenit racional nuk do të thotë se duhet të imbysin emocionet, nuk duhet të jemi pa emocionet, atëherë, çfarë bie se të jetë racionaliteti? Po tash, racionaliteti, arsyja i bjen si një urë për të kalut me realitetin. Pra, gjithë këtë aspektin ton të arsyës dhe të emocioneve, ne duhet të nxjerrim jashtë vetës ton. Sepse ne mendojmë se njohim vetën ton, po se njohim ashtu si duhet vetën ton. Për këtë arsye, shpesher vetja jonë në shkakton neve stres, në shkakton neve depresion, në ngjecje, pse duke mos e njohë vetën. Ne mendojmë se i njohim edhe të tjerët, pra ne mendojmë se ndoshta i njohim edhe prenderit, mendojmë se i njohim vlezrit, motrat, farefisin, rrethin, popullin ton, fëmijët ton, po kur na befasojnë me disa veprime, ne çuditemi. Thojnë pse? Po ti ke mendu se e nje, po nuk e nje, pse... Nuk ka qeni tilë, kështu, po, kështu... Po, thash fillon të arsyetoj ose diçka, pse? Sepse ne vendosim se si ti shojmë tjere. Ne shpesher i shojmë të tjere si që dëshirojmë vetë i shojmë, jo si qenë ata realisht. Edhe tash, njeriu, do thot, për ta njohë realitetin, du t'i di disa gjëra esenciale. E para është se cili prej neve do të vdesë. Vdekja është hak. Dhe është e pashmangshme. Edhe është e pashmangshme, edhe siç ka thënë njëri, thotë, askush s'ka më dal prej kësaj bote i gjallë. Domthonë, gjithë e lëshojnë këtë botë të vdekur. E dyta, secili njeri i ka sprovat vështërsitë e tij. Pra, esenca e jetës është me sprova, me vështërsi, me probleme, me gjitha. Dhe e treta është, asgjë në këtë botë nuk është e përhershme dhe e sigurt. Pra, gjitha është relative.
Pra nuk ka 100% mirë, nuk ka 100% keq. Pra çfarë do të posedojmë, qoftë mirë, qoftë keq. Po, është përkohshme, po. Do të jetë përkohshme. Nëse është sprov, do të kalojë. Nëse është mirësenje, sërish ndoshta do të vijë kohë sprove. Ashtu. Domthonjë çdo gjë është relative. Edhe njeriu kur e ballafaqon në realitetin me këto të vërteta e ka më lehtë pastaj. Se sa, për shembull, shumica e njerëzve që vendosin që të mos ballafaqohen me realitetin dhe të jetojnë në një botë mbrendshme, të jetojnë brenda. E në atë moment kur gjithë ato bindjet e tuja, emocionet e tuja, nuk i ballafaqohen me realitetin, se realiteti pra qenka i trisht, sepse ti do të goditesh, do të sprovosh, do fitosh, do humbasësh, edhe gjitha, atëherë, këta që nuk dëshirojnë ballafaqohen me realitetin, futën botën e tyre të brendshme. Edhe e krijojnë dramën e tyre, e krijojnë mizerin e tyre, e krijojnë vujtjet e tyre. Edhe çfarë? Në farë mënyre e shkyqin veten prej realitetit. Dhe bëhen jo të arsysh. Dhe i shep për shembull, u mbyllën shpe, ka frikë nga vdekja, ka frikë nga njerëzit, ka frikë nga puna, nuk merret fare me dhe nuk ka jetë faktikisht. Qëndron vetëm i mbyllur është. Edhe kjo është e keqe. Njeriu më u shkput prej realitetit, më u shkput prej jetës përditshme, a jeta e përditshme është duke ndryshu dhe duke lëviz nga dita në ditë me një shpejtësi të madhe. E këta do më thonë që vendosin të shkyqen, që të futen botën e tyre të brendshme, këta janë njerëz të palumtur, këta krijojnë mizerin e tyre dhe nuk janë fare racional, nuk janë fare të arsyesh. Dhe ju besojnë tash emocioneve të tyre dhe thonë se apëshe nuk po ndihem mirë, do të vdes, do të sëmurem, do kem kancer, do kem dhe këto smundjet e mundshme që ekzistojnë, do thonë ja atribuan vetes së tij. Sigurisht. Mirë, dhe cilat janë hapat që duhet ndërmarë për të pasur një plan racional apo të arsyeshëm? Po tash, esenca është pra të kemi nën kontroll emocionet tona. Në qoftë se ne vendosim të kemi pra një plan të përparimit, një plan të arsyeshëm, fillimisht pra nuk duhet të jetojmë brenda vetes tonë, po duhet dalim brenda, do të thotë duhet dalim jashtë. Dhe kur dalim jashtë, ne do të jemi asisoj që të jemi mendje hapër. Kjo është kushti i parë. E kemi një plan biznesit, dëshirojmë të bëhemi të pasur, dëshirojmë të bëhemi të suksesshëm, dëshirojmë të realizojmë një plan, fillimisht futemi te Mr. Google edhe marrim informacionin e duhur, çfarë na duhet. Pastaj takojmë ekspert fushës, marrim informacion. Ju tregojmë të afërmëve, shokëve, disa do të na kritikojnë. Disa do të na quajnë çmendur. Disa do të na thonë si dëshiron ti gjatë kohës pandemisë të hapësh biznes kur gjitha bizneset po familimentojnë. Dikush xhelozon, dikush nga frika mundot me të ndihmu. Pra qëllimi është që me qenë i hapur, me qenë fleksibil. E kur je kështu i hapur dhe fleksibil, tash kemi më marrë ndoshta shumica kanë me qenë kunder teje, shumica do t'japin porosi negative. Ta. Po, qëfar do t'kemi parasysh, do t'jemi shumë të durush. Sepse ka mundësi, reagojmë në aspektin emocional edhe heqim dorë. Ka mundësi që, pra, dikush i afërmi jonë, do thotë, naftohëm nga kjo projekt, po do t'kemi durimin për mi dëgju të gjithë dhe për t'i duru të gjithë. Pastaj, duhet që të vazhdojmë, të mos heqim dorë dhe mos të kemi frikë. Sa ide i kemi pasë edhe onë edhe ti edhe shikuesi, që ndoshta pse dikush, do thot, nuk ja ka përkra idenë, ka qenë ide briljante, pse nuk i ka duru pra këto sprova, këto kundërshti, pse është friksu, pse ka heqë dorë në start, sot i vuan ato pasoja, edhe i ka shfrytzu tjetër kush. Shumë ne ide e themi, kur e shohim se dikush ka pas sukses, qoftë biznes, qoftë një diçka, thotë, kjo ka qenë ideja ime. Por, ti s'ke qenë mendje hapur, s'ke qenë i duru shumë, ke pas frikë,
dhe ke heq dorë. E dikush, tërheq, po jetër heq. Po, sa sa njëri thot tash un kam pas para pas luftës, pa. Që kam pas mundësi që tër periferin e për shembull Prishtinës ta blej tokë dhe sot jam një super i pas. Pa. Pra, kam pas parat e gatshme në ndej, po pse ska, ka pas frikë ose pa. Dikush i ka thonë, po kush do blej banesa, do të thonë, ska pas ndryshmëri në idenë e vetë, nuk ka, a, po besim në idenë e vetë. Se kështu është, do më thonë, ne kemi idenë racionale, pa. Këtë regullë, jemi të bindun që do të fillojmë një biznes, do të bëhemi ma besimtar, të përkushtojmë i fest, gjitha këto pra, existon. Pastaj, këtu aktivizohen emocionet. Dhe prej lartë, dal nga dal, dbin poshtë, dbin poshtë, dbin poshtë, deri sa, varësisht, nëse pranon të dhe i dëgjan këto emocione, shkon deri në fund edhe mund të shëndrosh tani edhe negativ. Pra dikujt jep një ide racionale, pa. Edhe ai pastaj bëhet tip negativ, jo, nuk kryem kjo punë, nuk bën kjo punë, është e pamundur, edhe ti bjen 100.000 arsye se një ide e tjerë nuk do të ndezë dhe nuk do të ketë sukses. Mirë atëherë, pse njeriu sërish shpesher bëhet jo racional, pse merë vendimet gabuara? Po, shumë interesant se çdo gjë vjen nga mosnjohja e vetës. Po. Nuk dim ne se si funksionojmë në esencë. Dhe përderi sa nuk dim si funksionojmë në esencë, atër ne shpesherë merëmi me pasojat. Rallë kush merët me shkakun, rallë kush merët me rënjet, me burimin ku, po gjdo kush e shikon produktin final, gjdo kush e shikon rezultatin. Pra, mos njohja jonë e thellë, na bën që neve të mendojmë si gjithmonë jemi racional. Pa. Tash, përderi sa një pjesë e trurit tonë, do më thonë neokorteksi, është përgjegjës për aspektin e arsyes, pa. Për aspektin e racios. Dhe tash, kjo pjesë e arsyes të ne, të do të me njoftë vetën tonë, është më nga dalshme dhe është më e heshtur. Pa. Mirë. Kjo pjesa tjetër, emocioneve, është më e hershme, është më fuqishme, më zëshme dhe më goditse. Kështu që së pari aktivizohen, do më thonë, emocionet, ndjenjat, këto, pa. Dhe ne së pari këtë zëd e dëgjojmë. Pra, për shembull, në qoftë se dëgjojmë një erë, një shikim të caktuar, fillimisht reagojmë në mënyrë emocionale, në mënyrë instiktive. Tek pastaj vjen kjo aspekti racional edhe i arsyes, pa bëra mirën që reagova. A ishte e duhur ajo? Pse, domthon, vjen më vonë. Tash mos lidhja, këto nuk punojnë së bashku. Por njëra është më shpejt, më fuqishme, më zëshme, kjo tjera është më ngadalshme, më e heshtur. Kështu që tash gjithmonë ky aspekti emocional pra është qaq i fuqishëm, sa që harrojmë ne, pra, të presim dhe të marrim informacion prej arsyes tonë, prej racios tonë, e kështu më radhë. Mm-hmm. Dhe kjo i bje që në qofë se dikush për shambull tash vjen, edhe neve në shanë, në gjuën me gurë, ne do reagojmë me njerë. Pa e po, për shambull, a është kjo person normal, a është i duhur, a qëfar ka, e kështu më radhë. Pra, këtë duhet ta dimni. Dhe për këtë arsye, këtu kemi shpalljen. Pse është shpallja? Sepse shpallja është ajo që mundohet t'i ketë nën balancë, nën kontrol emocionet. Pra njeriu e ka instiktin, emocionet, ndjenjat e shtimit, riprodhimit, të epsheve. Dhe për këtë arsye e kanalizon në martesë. E ka edhe tjerat, pra mundohet që t'i japë një kohje të dur, sepse këto e mbajnë njëri unë gjallë, pra lakmia, dëshira për të arritë, këto e në regullë, por është problem kur dalin nga kontroli dhe njëri u e humbe dhe edhe besimin e vetë, e humbe dhe gjallë. Po dhe kjo aspekti i racios për shembul, edhe këtë e kontrolon shpallja, edhe këtë e kontrolon, do më thonë,
Kurani, urdhrat fetar, që njeriu mos bëhet mendje madh, që mos bëhet kryelart, mos ta sheh veten të gjithdijshëm. Po gjithmonë se dikush, po, modestia e thjeshtësia dhe të pranoj një autoritet më të lartë se ai është më i dijshëm se sa ti. Pra Zoti i madhresh. Mos ngutet e gjitha. Kjo është ajo që duhet njeriu pra të di se si funksionon, kush janë më të fuqishme. Se si duhet për shkak pse i dërguari Zotit ju ka thonë të rive martoni, nëse s'keni mundësi të martoni, atëherë agjeroni që këtë pjesën animale, këtë pjesën emocionale, njeriu ta ketë në kontroll me devotshmëri. Po nuk pati devotshmëri, po nuk pati aspektin e dijes intelektual, pra njeriu mund të bëhet më rrezikshëm sesa edhe kafsha. Mirë, në këtë kohë, nga cila po anojmë më shumë sot në njerëzit, nga racionalia, nga arsyeja, apo nga emocioni? Nëse futemi në rrjete sociale, është që aty s'ka pik arsyje, pik racionalitet, s'ka racionalitet fare. Duk i fillu nga njerëzit, ne i dim jetën e tyre, përso që është ata që i njofim, mundohen që ta paraqesin përmes fotove një lumturi, një knaqësi, një jetë përkryer, një emocion, pra janë njerëz që e kanë realizuar jetën, kanë një, do të thotë, jetë familjare të lumtur, pa probleme, dhe gjitha kjo pastaj ka kriju konfuzion te pjesa tjetër. Tash secili njeri mendon që tjetri është më i lumtur, më i suksesshëm se sa vetë. Dhe tash, kjo pa kur futet në një debat në rjetet sociale, qoftë Twitter, qoftë në Facebook, isha që njerëzit e humbin racionalitetin, se si shojnë, se si malkojnë, se si ofendojnë, pra, edhe isha që njerëzit, për shembull, nuk kanë racionalitet, nuk kanë arsye, kur e pasojnë një parti caktuar politike. Sepse i shikojnë me aspekt selektiv. Dhe, kjo është aspekt emocional. Shohin si kundërshtar, pastaj gjithë tjerë do i trajtojnë. E votojnë një parti pse ishte, domethënë, themeluesi i saj, edhe pse ka vdekë, e ka themeluar atë parti, që s'ka të bëjë sepse partitë politike ti votojnë për shkak programit që ka, domethënë nivel qendror ose lokal, ose kush do të udhëheqë ti të personin jo themeluesi, pra s'ka racionalitet. Po, se ka vdekë, s'ka tash kurfar ndikimi. Ose e ke pa për shembull kur bën tifozllëk për një ekip, qoftë të sportit, të futbollit, basketbollit, cila do të qoftë, që fillojnë pastaj ti duash ata të cilët e favorizojnë të njëjtin ekip dhe ti urresh. Dhe të ketë edhe përplasje, edhe përleshje, edhe ndoshta je i gatshëm edhe jetën me dhënë për diçka që është thjesht fundi-fundit është lojë. Pra, apo flasim për atë skuadër në vetën njëjës, ne, ekipi jonë. Ashtu, ne. Thua se është aksionar në atë ekip. Aksionar, jo vetëm aksionar, pa e shë si identitet, a identifikohet me gjithë të tjilë, me ngjyrat e ati ekipi, pra, edhe kur vishet me ato ngjyra, ka mundësi edhe shtratin e ka me ato ngjyra, gjitha. Pra, njëriu kalon në këtë ko, kur marketingu e bënd vetën, Hollywoodi e bënd vetën, edhe çdo gjë tjetër që bëhet me spektakle, gjitha ju flasin emocioneve. Pra, edhe tregtarët kur shesin, nuk i flasin, nuk i drejtohet aspektit racional, po i drejtohen vetëm aspektit emocional. Ajo shet, për këtë arsye vendosin një femën të bukur, për këtë arsye, domethënë, përdorin ngjyra, për këtë arsye përdorin drita, për gjitha këto. Prandaj, rrjetet sociale, interneti, dhe i shese se ka një konfuzion. Ti e di për persona të caktuar se janë gjendje të rëndë emocionale, ose janë stres, ose janë ankth, ose janë depresion, edhe çka bën që të shkruaj ai në statuset Facebook-ut për lumturinë, për kënaqësinë, për anën tjetër vet duke vuajtur. Sepse nuk e njohin njerëz veten, kjo koha e internetit. Pra, njerëz që ndrojnë 2 orë në Facebook edhe në Instagram, nëse e pyet si po ndihesh, ai do të ndihet keq. Nuk ka një njerëz i cili humb 2 orë, 3 orë në Instagram edhe në rrjetet sociale, edhe me undi i mirë se ka mësuar diçka, ka përfituar diçka, sepse këto ja kanë fuqizuar, ja kanë ushqyer vetëm këtë aspektin emocional. E tash njeriu, pra, kur nuk e din se kjo pjesa emocionale është më e fuqishme,
atëherë nuk e din për shembull pse është në stres, pse është depresion, pse s'është në rregull diçka me mua. Do të thotë, në takimet me njerëz, në biseda, njerëz kanë frika nga më të lloj-llojshmit, edhe nuk kanë arsye pse. Kanë frikë për vdekjes, edhe pse e din që askush nuk e di se kur do të vdes. Ankthit, për jetimeve të ndryshme, sepse ky aspekti emocional është i fuqishëm të ta. Po. Dhe vazhdimisht po fuqizohet pikrisht në shekullin, civilizimin, kohën të cilën ne po jetojmë. Po. Mirë, këto do të bëjmë një shkputje të shkurtër. Të nderuar teleshikues, ndërroni me ne, do të rikthehemi pas pak sasti. Atëherë të dashur teleshikues, u rikthyem në studio për të vazhduar me pjesën e dytë të emisionit Kontekst, në të cilën sonte po flasim për njeriu mes arsyes dhe emocionit. Mirë, falem mjaft për të qenit racional për anën e emocioneve, por kjo kohë në cilën po jetojmë, veçanërisht koha e pandemisë, kë ushqen më shumë, racionalin apo emocionin? Po sigurisht se pandemia e ka ushqyer më shumë këtë aspektin emocional. Po. Dhe shohim edhe për ditë, të më thonë, rastet nga më të ndryshme të cilët nuk janë të arsyeshme. Po. Dhe për këtë arsye, pra dhe teoritë konspirative kanë lulzu, po. Kanë, të më thonë, janë fuqizu, sepse nuk e kanë bazën të arsyeja shëndosh. Edhe pamjet, ku do në përbot, edhe të ne, për shamu se si përleshet polici me një qytetar thjesht, po. Për shkak të maskës, besoj që me u largu ata dy palët, pavarësisht se kush ka fajt, nuk po e bëjmë gjyqin, të dyja palët, me shiku veten, me një arsyje, do të çuditim prej sjelljeve tyre. Pse kemi ardhur deri në këtë pikë? Pse kemi ardhur deri në këtë shkallë? Do thotë se kemi të bëjmë, është problem kur ke të bësh me një armik të cilin nuk e sheh. Ke problem me një armik të cilin nuk mund ta definosh. Dhe vetë dietarët, domethënë vetë shkencëtarët, nuk e njojnë, ata e njojnë virusin në përgjithësi, mirë po këtë virus të ri nuk e kanë njoftë. Edhe tash, kanë shku me çështjen e probabilitetit, me çështjet relative, do me statistika, dhe çdo ditë kanë ardhur me disa përfundime të caktuara. Edhe tash, ka ardhur që njerëzit nuk e kuptojnë, pra, ata njerëzit mendojnë që gjërat duhet të jenë strikte, po nuk mund të jetë strikte, se kështu funksionan edhe shkenca. Dhe tash, çka ka ndodhë? Ka ndodhë që vërtet pandemia ta fuqizoi këtë aspektin emocional, e posaçërisht, për shembull, ka dallu pandemit e kohës të kaluar me kohën e sotme. Pse? Sepse në të kaluarën, njerëzit kur ka pas kolerë, kur ka pas smundje të caktuara, ti ke pas kufomat në rrugë. Pra ne i shohim filmat se si, pra ose kur është një luftë e madhe, luftë e dytë botërore, pra ka pas kufoma, ti ke pa, do të thotë të vdekurin me sy. Të shatar tani nuk e sheh, shohin vetëm familjarët. Dhe për këtë arsye nuk e beson. Pra dalin numrat, sot kanë vdekë 10, 7, në fund bën numrat nëse çdo ditë përsëritet. Edhe tash çfar ndodh, njeriu fillon edhe bëhet shumë interesant. E luni farë hipokrizie. Pra ka plot persona që nuk i besojnë, ato nuk i besoj. Në rregull, ndërsa nuk pranon që të thotoj me autobus lokal. Pse do mëne ka një dozë frike. Po. Pra, nuk i besojnë në shkencës, në rregull. Mirë po e përdor telefonin, i përdor rrjetet sociale, i përdor gjithat mirat e teknologjisë, edhe nëse smuret prap do të shkojnë në spital, edhe ndoshta nëse ka para do të shkojnë në spitale private. Do të thonë kur bëhet keq, pastaj ju nënshtrohet për shembull mjekësisë, mjekëve e kështu me radhë. Pra, është i farloj hipokrizie, një farloj dualiteti, një farloj loje e dyfisht. Dhe tash ku do të jenë pasojat ku i shane, do thotë post pandemisë? Sepse do e fuqizojnë shumë këtë aspektin emocional, e kjo aspekti emocional pastaj do të ketë efekte ansore a fatgjate. Po, me dhe ka pas dhunë familje. Edhe ka pas dhunë familje dhe tjera, do më thonë, ajo që ka pritet, do tjetë edhe me madhe. Kështë që gjdo në person do të ketë parasysh, të siguroj aspektin ekonomik, sot ketë mundësi.
edhe dyta përkushtohet vetëm të shëndeti. Po. Të shëndeti mendor, sepse kjo është e rëndësishme. Të konsideroj se pas 6 muaje çfarë do të ndodhë, se pas 1 vjet e shpresojmë që kjo të largohet. Pra, mos të mendoj shumë për tash, po. Për këtë këto vështërsi, sepse do ndikohet shumë keq. Dhe pastaj do të ketë ankth, do të ketë frikë nga vdekja, do të ketë frikë nga e panjohura po. dhe pasojat do të jenë të mëdha. Po, ta shoh veten për shembull, çka nëse sot e kuptoj se përfundoi pandemia dhe po fillon jeta normale. Po. Se ku është çështja? Neve Zoti Gjeleshanu na ka kriju asisoj që të balafaqohemi me rrezikun. Dhe tash, kur kemi një rrezik, truri ynë lëshon kemikale që njeriu adrenalin që të balafaqohet me rrezikun. Po. Mirë. Ne çdo ditë lexojmë portale rreziku, infeksioni, gjitha këto. Dhe tash truri ynë e bën punën e tij. Shtohet adrenalina. Ne jemi të gatshëm ose mu balafaqohemi me armikun ose me ik. Po. Mirë po, në atë moment kur e kemi Covidin, ti as nuk mund të balafaqohesh, po. Sos mund dalësh të dy luftim. Pas nuk e ku ti ikësh. Në vërtet. Edhe çka ndodh tash, nuk ndihesh mirë. Pse? A ke pon dy luftim ose në qoftë sporte luftarake ose çka do, domthonjë njeriu përgatitet fizikisht dhe psikikisht për të balafaquar. Kështu përgatitet tash për me pas një balafaqim real, në atë moment kur s'kemë kot balafaqosh, ti vetëm je përgatit. Faktikisht, i ke vendos helmetin, i ke vendos një 20-30 kg tepër për mu balafaquar me armikun, s'ka armik. Alodhjen e ke. Në vërtet. E tash. Ta dish se pra është duke luajtur brenda teje ky aspekt emocional. Dhe kjo është arsyeja pse njerëzit sot kanë vërtet ankth dhe vazhdojnë të shkojnë e fusin veten edhe skener, i bën gjithë EKG, i bën gjithë këto lloje të analizave, dalin mirë. Po s'jam mirë, nuk po ndihem mirë, nuk po ndihen mirë për arsye të mos menaxhimit këtyre vështërsive jetësore. Edhe çfarë disa për shembull vendosin pra të tërhiqen prej realitetit, të shkyqen prej realitetit, të futen në këtë botën e tyre emocionale të brendshme, domthonë të vuajtjeve e kështu me radhë, dhe të tjerët për shembull kalojnë te devijime të tjera e kështu me radhë. Po, thatë se pandemia i bën njerëzit më jo racional, më emocional dhe po ashtu edhe në të kaluarën, mirë po më pak kanë qenë emocional se sa tash. Përveç pamjes kufomave që kanë ndikuar njerëzit të jenë më jo edhe as emocional, ndikon edhe jeta shumë dinamike, teknologjia të mira që sot i përjetojmë, ndërkohë që në të kaluarën njerëzit përveç punës kanë kalu shumë kohë me familjen, me tafërmit, kanë qenë më të shoqërueshëm me njerëzit sesa sot ku njerëzit qëndrojnë mbyllur brenda një ekrani të telefonit, televizorit, kompjuterit, çfarë do të thotë, dhe kjo ndoshta e shton akoma më shumë atë emocionin për dallim prej të kaluarës. Do të thonë, ajo jeta e kaluar e thjesht, ajo ka qenë më reale. Do të thonë, më arsyeshme. Ai i cili ka qenë i fuqishëm ka fituar më shumë, ka bërë punë më shumë. Ai i cili ka qenë në shëndetlig, ai s'ka pas mundësi ta punoj tokën. Ai i cili ndërsa sot nuk më varen këto fuqit fizike. Tani, një person i cili përmes një kompjuterit ka mundësi që të luaj me aksionet, të investoj këtu, të investoj aty dhe të bëj para, të bëj miliona dhe ndoshta miliarda duke qëndru këtu. Thjesht një kafe dhe një laptop dhe të bëj. Ndërsa, të kaluarën ka qenë gjërat më të arsyeshme, tash arsyeja është ndryshe, pra njëri mund të bëhet multimilioner përmes transakcioneve të caktuara, por mund ta humbë në qoftë se bie, domethënë bursa, aksionet e kështu me radhë. Edhe kjo e bën që edhe kjo pra shton ato zona emocionit. Don jeta moderne, virtuale, teknologjia, gjitha këto kanë diku që kjo aspekti emocional. Për këtë arsye njerëzit janë bërë më lakmitar, janë bërë më mendje madh, janë bërë më narcisoid dhe për shembull tash eshe, kemi kulturën perëndimore dhe kemi kulturën lindore. Po. Perëndimi është mundu që t'i jap theks më të veçantë arsyes, aspektit të racio. Dhe kjo pastaj duke humbë këtë balancën ka filluar që njeriu të mos ketë kujdes as për prindrit e vet. Po. Mos interesojsh as për fëmijët e vet. Elema agja, daja, halla, teza, këta e ndomani janë, ose populli, komuniteti, vetëm individi, vetëm vetja ime, vetëm interesi im personal. Dhe kështu pastaj kanë ndërtuar edhe kinematografinë.
ku filmi tyre përfundon pak me një mesazh të arsyeshëm, racional, ka një porosi. Ndërsa filmat e Bollywoodit, për shembull, indis ose filmat turk, seriale turke, kjo pjesa, kjo është më emocionale. Po. Pra, filmi përfundon ose bashkohen dy persona ose njëri vdes ose tjerë lind, pra ka emocion aty, ka gjithmonë ka lot. Po. Edhe të muzika e tyre, edhe të tekstet e tyre, edhe, pra është çështje kulturës, është çështje e mentalitetit. Edhe një shoqëri ku aspekti dijes është më në ulje, njerëzit ju besojnë e ke pa gojdhanave, ju besojnë emocioneve. Po, bestyt njëri. Bestyt. Edhe në YouTube, cilat janë gjërat më të shikuara, a janë ato racionale apo emocionale? Merë statistikën edhe këto na dhe. Emocionale. Si emocionale. Në qoftë se dikush çon ligjëratën e tij, bërtet ligjëratën e tij, ka më pas gjithmonë më shumë shikues, emocionale, shikosh emocionale. Po, gjithë ato titujt i shohin ato emocionale. Emocionale dhe titulli pastaj. Edhe ka plus 100.000 shikues në start. Po. Mirë. Sepse thamë, racionaliteti pra do të me fuqizu, do të lexosh, edhe do të edhe ky aspekti i imanit do të vepër. Po. Do të njohje. Mirë, e përmendët personat jo racional, si duhet tjetë raporti, cilë është raporti unë me këta persona? Raporti jonë me ta do tjetë thjeshtë, t'ju të regojmë argumentin, se si do t'jenë dhe nuk do të mere me metafore. Pa. Nuk do të mere me metafore, sepse ashtu kanë vendosë ata, me qenë jo racional. Pra në qofë se dikush me ndonë ka bretrojnë taj paranoja, teoritë, konspirative, thot edione, pa mërmenja, ti asjel argumentet, mundosh që gjësend mjep shpjegim shkendësor ose shpjegim të dijes, nuk e merë. Dhe kemi ajet në kurant, o ari dhanil gjahilin. Do më thonë, ignorantet, mos o merë me ta. Njëjtë dhe i dërguar i Zotit, pra, ka pas mësimin nga Zotit madrëshëm që njerëzve tua komunikoj shpallin, tua bëjtë qartë argumentet dhe mos të merët me ta. So që ka pas taj ajet saktuar, mos o merë me elitën e Mekazve, pra me Ebu Gjehlin, me Ebu Lehebin, sepse ata nuk jenë më racional, nuk jenë më të arsyshëm, sepse arsyet i kanë, Pa. I kanë përpara, mirë po ata kanë vendos emocionin, pa. Inatin, mendjemalsis, po të mos i shohin këto, kështu që ti merro me ata të cilët ty të kanë besu dhe ty të kanë pranu për autoritet. Kështu që edhe ne, do t'jemi shumë të qetë. Jo çdo njëri mu mundu me ndryshu, çdo njëri mu mundu me këthy ka vetja, jo, ti e kryn obligimin tënë, e thoni herë dhe pastaj vetëm e vetën tënde dhe nuk humbë ko me të tjerë. Dhe kur këta persona nuk i besojnë argumenteve që ne i shpalosim, sigurisht na bezdisim pastaj këta persona apo na gjuhën tonë na shkojnë nerva. Po, e vërtetë. Pse ndodh kjo? Po, jo vetëm këta, po edhe disa tjerë. Zakonisht, domethënë kur dikush na bezdis diçka, nuk është për qëllim ai personi në esencë, po ka edhe diçka mbrana. Po, çka? Dhe tash edhe ai thotë, po çka pata ajo s'bën asgjë. Po, e vërtetë. Po. Se gjithmonë, pra është një rast, qoftë në fëmijëri. Pra në qoftë se në fëmijëri ti je braktis, do më kërkush nuk të kanë dash, nuk të kanë dash prindërit, nuk të kanë dash rrethi, dhe tash në qoftë se dikush pak, të pak i ignoran, ty të ndezet ajo ndjenja e braktisës, ndjenja e padrejtësisë. Pra në qoftë se dikush na ka bë padrejtësi, dhe kjo ka mbet shenjtëni, atër automatikisht kjo pjesë emocionale aktivizohet, e ndjejmë dhimbjen eskaluarës edhe fillojmë pastaj reagojmë. Edhe pa e ditur pse po reagojmë, edhe vetë shpeshem do shta pendohet dikush pse reagova kështu, pse isha kaq i ashpër, pse bëra këtë. Se është e regjistruar në këtë aspektin emocional. Kjo ndodhe dhe njeriu për shembull, njerëz të cilët kanë frikë, do më thonë, fobi të caktuar, se dikush pse nuk dëshiron për shkakun të lartë në det, sepse e kanë hudh në pishin pa dashje. Edhe ai ka mbet aty, ka pi ujë. Po ka filluar një farë lloj traume, dhe tash ka qëndrim. Ose dikush e ka pa një person të vdekur, kur ka qenë i ri, dhe tani kur ka ardhur në një moshë të caktuar, i rikujtohet ai emocion dhe sa herë që tash dëgjon për vdekjet e caktuara, pra e bën ndërlidhje. Jo pse ndërlidhet me këtë vdekurin tani, po
me atë të kaluar. Dhe çdo gjë, domethënë, e ka një burim të brendshëm. Dhe për këtë arsye, pra kur të dëshiron të flasësh me dikë i cili ka kësi probleme, do të futesh të rënje, të shkaku, të fillimi, ku e ka zanafillën. Në qoftë të zanafilla, kur është kryu kjo emocion, nuk regulohet, atër ka të kjeti me regulu dhe mundosh për shumë me qenë shumë i arsye shumë me të me thonë se dal nga dal ti do forcosh, nuk e pranon këtë aspektin racional, sepse ajo është fuqizu shumë kjo aspekti ndjenjave, emocioneve, ndjesive. Pra, dhe nëse dikush në ofendon, ne duhet jemi të arsyshëm se mund të jetë nga ndonjë pasojë fëmijërisë, pra nuk e ka ndoshta me shumë seriozitet, apo nuk e ka me gjithmendësi. Ja, nuk e ka me gjithmendësi. Mund të jetë thjesht një pasojë, pra të jemi më të arsyshëm, edhe ne të mos ofendojmë, të mos prekemi. Po kjo ju ndodh njerëzve, pra njerëz për shkak se dikush i ka ofendu pak, dhe ata kanë bë problem sherr, janë rra, kanë përfunduar në burg. Nëse ju ndodh prapë e njëjta gjë, e njëjtë gjë përsërisin, edhe pse e kanë marrë dënimin, derisa nuk e shërojnë, pra derisa nuk e kuptojmë pse është duke më bezdis kjo, a është duke më bezdis kjo realisht, apo ka të bëjë se një ndjesi të moqme nga e kalura, kjo po mandes nga brenda. Këtë pra do të me njoftë vetën, thjesht. Sigurisht. Mirë, cilat janë paragjykimet tona kryesore dhe pse ne jepemi pas tyre, pse besojmë atyre paragjykimeve? Shumë interesant se në shumicën e rasteve ne kemi domthon paragjykim edhe mendojmë pozitiv për veten tonë. Pra, unë jam shumë racional, tjerët nuk janë. Po. Unë i njoh njerëzit. Në realiteti nuk i njeh njerëzit. Se çdo njeri i vegjem posaçërisht në kohën tonë paraqitet me maskë caktuar. Po. Gjithë kanë maska. Gjithë, shumica. Shumica e luaj një rol. Pra, nëse është i varfër, ai do luaj rolin e vet. Qoftë se ka nevojë për ty, do luaj rolin e vet, do vendos maskën e vet. Dhe kjo është arsye pse për shembull kur një i varfër bëhet i pastër ndryshon gjendja e tij, ndryshon sjellja e tij. Kur njeriu nga punëtor bëhet shef, ndryshon sjellja e tij. Pse sa atëherë ka qenë me një mas tjetër, ka qenë me një rol tjetër. E ne mendojmë se jo, e kam të sigurt. E pastaj kur shkon kërkon ndihmë prej tij, thotë jo, nuk e prita prej tij. Po ti në start nuk i ke njoftë, domethënë, sepse ai është paraqit ndryshe, ajo është paraqit si që e kemi pas të person i mirë, pra jo pse ajo është i mirë, po dëshiron që njerëzit me pranu, njerëzit mja përmbush disa dëshira ti, dhe mendojnë se unë kam ndryshu, kam përvojën të ashtur, nuk bëjmë gabimet njëjta. Pa. A pse i bëjmë gabimet njëjta? Sepse fajn, jalim tjetër kujt, pse kemi gabu herën e parë, mendojmë se faj në ka dikush tjetër, në ka ekonomia, në kanë rrethi, familja, edhe fillojmë, e fajsojmë diko tjetër e jo vetën tonë. Dhe e dyta mendojmë se s'kemi mendu ashtu si shdojtë. Pra, pse ne ju besojmë gjërave tila, edhe pse ju besojmë edhe grupit, e kepo kur janë njerëz në grupë si ndikohen. E vërtet. Për shembull, kur je në stadium, ti ndikosh nga masa, nga brohoritja, dhe ti fillon të bësh gjëra emocionale. Edhe në qoftë se je akademik. Pra, edhe është vetëm se tu brohorit ose tu piklu, tu gëzu, qoftë se pranon i bën gol ose pranon gol. Për këtë arsye njerëzit pra shkojnë në stadium, shkojnë koncerte ose ndryshe ndihen në xhami kur e ndëgjojnë ligjërat në grup, edhe kur ka emocion aty, në qoftë se ligjërusi fillon të çajë ose emocionohet, edhe tjerët emocionohen. Ose pritimi namazi i travive, për shembull, namazi natës, kur këndohet gjatë. Pra njerëzit, edhe tash, njerëzit, kur kanë emocion të fort, mendojnë që kjo është e vërteta. Thot, po, unë jam duke e dasht personin e caktuar, se kam emocion të fort. Edhe është e pamundur unë me pas gabim. Se kjo është personi i duhur. Pa. Ose kjo është puna e dur, kjo është çështja e dur. Ju beson emocionet se thot është e pamundur me qenë gabim. Po. Është e pamundur, unë e njoh këtë, është e pamundur ky të mashtroj, të radhtoj, të mlej. Dhe kur njeriu pra ju beson emocioneve dhe përjashton këtë aspektin e racionalitetit se dhe ai ka interesin e vet, ai nuk e, domethënë nuk e shet interesin e vet për interesin tënd, nuk e përparësi interesin tënd. Dhe kjo është arsyeja për shkakun pse ne shumë prej këtyre si t'ju themi paragjykimeve ju besojmë sepse ju nënshtrohemi
pikërisht emocioneve, ndjenjave, dhe njeri pastaj fillon të identifikohet me to. Ndjem keq, jam smut, jam I pikëllum, pra kam diçka, jam e kështu. Sigurisht. Dhe krejt në fond, si të bëhemi një person në baraspesh mes arsyes dhe emocionit? Pra, fillimisht të njohim emocionet, të njohim se kjo aspekt I emocioneve është më I fuqishëm, dhe çfarë do të, do të këtë aspektin e arsyes me fuqizu, me dije, me adhurim, me njohuri fetare, pastaj me njohuri shkencore dhe me vendos në balancë. Epshet me I pas në kontrol, përmes shpalljes. Jo për shembull, siç mundon për shembull tani, duke japur njeriu lirinë plot. Po. Ti ke drejt, liria është e jote, përmbushi të gjitha epshet që ti ke, ti ke drejt, nuk bën ty gjykoj askush, ti je I lirë e kështu me radh. Jo sepse këto vetëm e përkeqësojnë gjendjen e njeriu. Por do të arrim pra epshet, emocionet, ndjesit të mbanën kontrol, të përdorën për arsye se janë energji, janë potencial, dhe arsyeja t'i ketë nën kontrol, t'i ketë në balancë, dhe nuk ka më mirë se sa përmes shpalljes, përmes besimit, sepse kështu krijohet atëherë bindje. Kur ke bindje, pastaj nuk t'josh asgjë. Sikur se dërguarit fundit, Muhammedet a.s. që ja kanë dhënë gjithat mirat e kësaj bote dhe bindjen të cilën e ka pas, pra, këtë zërin arsyës, nivel, nuk e kanë tundu epshet pa. Dhe ju ka thënë qoftë se e ma vendos një djeli në anën e djathë dhe hënën në anën në majtë, unë nuk braktisim, pra. Nuk e braktisim misionin tim. Dhe çështja është të arrin njerin në nivelin e bindjes. Kur arrin njeriu në nivelin e bindjes, kur arrin për shembull që zemra e tij të bëhet e bardhë, që të mos ndikohet nga asgjë, nga asnjë tundim. Ashtu siç ka ardhur në hadith, do të thonë nga provat e shumta, nga provimet, të gjitha jep ato provime dhe ec mbi tokë pa asnjë mëkat. Deri në atë shkallë, saqë thotë I dërguari Zotit, saqë edhe emocionet edhe epshet, pra janë përputhje me këtë aspektin, me këtë aspektin racional, me këtë aspektin e arsyesh. Dhe për këtë sigurisht se nevojitet mund dhe njeriu do të pra që t'i jap pak kohë këtij aspekti të arsyeshëm. Nëse dikush të provokon, më undal pak. Po. Me mendu, a ja vlen as ja vlen. Jo thjesht reagim provokim, jo. Dhe nëse dim se si të menaxhojmë veten tonë, atëherë e kemi shumë më lehtë në jetën tonë të përditshme. Sigurisht. Atëherë me këto këshilla dhe përmbyllje emisionin e sotëm, ju falënderoj që ishim ne. Ju falënderoj të juve. Ska përse. Tashu të rishikues këtu e përmbyllje emisionin e sotëm Kontekst deri javën e ardhshme. Miru pafshim.